Andaj mbulesa islame me kuptimin e plotë të fjalës është mbulimi i tërë trupit. Kjo është kushti i parë. Të gjithë trupin të mbulon. Që nga koka, majë e kokës deri tek do të thotë fundi i shputave të kamës. E tash ka khilaf të ulemat. Të një pjesë e vogël e kësaj, të i gjithë trupi prej të majë e kokës deri tek shputat e kamës. Shuplakat e dorës edhe ftyra, a du t'jen mbulume, a du t'jen zbulume? Një pjesë e ulemave thënë edhe ftyra edhe shuplakat du t'me këmbulume. Një pjesë e ulemave thënë që jo, në përjashtim të ftyrës edhe shuplakave i tërë trupit nuk një mbulume. Por edhe këta dytët thënë se nëse muslimanët jetojnë në një kohë të fitness ku imani është i dopt, edhe njerëzit mujnë me ranë fitne kër e shojnë ftyrën e bukur të një femës, në atë kohë të fitness bëhet obligim mbulimi i ftyrës. Kjo është Imam Ebu Hanife rahimullahu ta'ala. Andaj duke mshetën këtë fetfa, të gjitha gjyshet tona edhe disa prej nanave tona para 60 vjetëve, qytetet e ndryshme të Ballkanit janë konë me ferexhe. Të nanë atë kohë, sikur se edhe sot, dominon me dhehebi Imam Ebu Hanifes rahimullahu ta'ala. Non Hanefi, që dikush mundohet sot të më dhonë ferexhen, perçen me paraqitje si element 3, që s'është e vërtetë edhe sot. Kush e shfeton albumet me fotografi të vjetra të qyteteve kryesore të Ballkanit, qoftë Sarajevës, qoftë Prizrenit, qoftë Shkodrës, qoftë Shkupit, çfarë do të qoftë Novi Pazarit, të gjitha qyteteve të mëdhaja të vjetra, madje edhe të Selanikut, e të manastirit, ku apo musliman kanë shumicën kanë musliman atëve. Kush i shef fotografit e vjetra, i shef se qarshijat kanë qenë dëbulume me bura, që shumice kanë pasë mjekra, edhe me gratë të gjitha që kanë qenë me fereqe, apo shumice dërmuese e tyre. Edhe kur vjen komunizmi, insiston në largimin e fereqes. Edhe kjo është mabet që gjithë kush fol me plesht, e din këtë mabet, insiston. Edhe bjerë vendime me largu fereqe. Edhe detyron bashkin islam e të asaj kohë që me dhanë fetfa se ferexha nuk është gjë. Edhe kush lexon glasnikat e vitit 1950 e kusur, e gjenë dhe më dhanë këtë shkrime në organet zyrtare të bashkisë islame të Jugoslavisë në atë kohë. I detyron hoxhallart me dhanë fetfa. Tash, ka pas hoxhallart që për shkak të interesit ose për shkak të arsyetimeve të ndryshme, e kanë janë nështru këti diktati shtetit. Dhe ka pas shumë hoxhallar të tjerë që kanë refuzue këtë kërkesë të shtetit, edhe normalisht për tyre e ka që janë burgosë dhe për tyre e ka që janë vëra. Edhe kjo ka ndodhë që këtë Jugoslavi, që këtë Balkan ku jetem nësot, për më thonë. Për këtë shkak edhe të medhejbi ma me Buhani Vesrahimullahu Tala ka qenë, parimi se nëse muslimanët jetojnë një kohë të fitness, ku ignoranca fetare ekziston, ku fitneja e grave ekziston, atëherë mbulimi i ftyrës është obligim. Unë i përmeni këto fakt argumente me i dit, ku si e praktikon, është pastaj punë e ti, aj edhe i voni vetë, aj edhe takvallëku i vetë, fundi fundit, gruja vetë e vendose, si do të merë mendimin e partë të ulemave, ose mendimin e dytë të ulemave. Ama, aje që duhet të adim të gjithë është se kurse si asku shpineve zguzon fetarisht me dalë karshi të njërit për këtyre dy mendimeve fetare të ulemave musliman që ka kohë e pengamberi sër Allah asem e dirë mësot. Mendim tret nuk ka. Të janë dy mendimit e ulemave të mëdhej të botës islame. Që atërë, shumica dërmu se ulemave son e përkraj mendimin e parë në mburu dhe ftyrë. Po, ka edhe për ulemave që thënë që njafton, do më thonë, këtë trupi përveç ftyrës edhe duarë. Dhe argumentet për këtë janë të shumëta, nëse nalimi mi shqaru, do më thonë, në mërë shumë kothët, Allahu Dhu Gjelal, kullil mu'minati, jakëdhun në min ebsarihin, në vaj ahfad në furugjehun, thua ju besimtarë, let uli shikimin e tyre dhe të ruajnë nderin e tyre, wala ju bdine zinët e hunë dhe mos të shfaqin storit e tyre, illa ma dhahara minha, përveç asaj që duket, u
وليضربن بخمورهن على جيوبهن ذلت هذن ذلن تيرن بكوكا تيرا do të tregohet në tefsirin e këtij ajeti nga Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mesudi, se sahabet, sahabijat, atë gratë e sahabeve, kur kanë dalë nga shtëpia, kanë marrë një pëlhur, e kanë nuën majet kokës, edhe kanë mlu trupin me atë pëlhurën krejt, që mos duket domethënë trupi i tyre as pak, prin kokë e deri për pjetë, deri në tokë domethënë, prin kokë e deri në tokë, edhe e kanë mlu trupin me të. Këto të fëtyrat të tefsirja e jetit, të mund ka ulema që thënë, e kanë bëllë fëtyre përveç një syrit me pa. Edhe, që këtë argument disa për ulema e marjen, se dhe më thonë, jo fëtyra bëm për jashtim, edhe hadithin e Budavudit, kër i thëtë për jamesë, Esmas, radiallahu anha, kër hinë vajzën bëllik, obligohet të mëllon të gjithë trupin përveç fëtyres edhe durve, për të këtë hadith, ka ulema të, dikush për ulemave e bën dhaif, dikush për ulemave e bën sahih. Shekh Albani, rahimullahu ta'ala, këtë hadith e sunenit e Budavut e bën sahih edhe insiston se mbulimi i fëtyrës nuk është obligim përveç në rastet të fitness. Të më dhonë, kurse ulema tjerë thënë kjo hadith është dhaif dhe nuk është argument për këtë meselës.